Antari i kryesisë së rithemelimit të PD-së, Belind Kalliçi, dekleron se prokuroria amniston Erjon Veliaj dhe përgjegjësitë e tij në dosjen 5D, ku drejtorët e bashkisë kanë përfituar tendera abuziv në vlerën e 28 milion eurove. Spak dhe në këtë rast prokurori Klodian Braho, duke se janë mjaftuar vetëm me arrestimin e Mariglen Qatos dhe Redi Mollës, duke kursyer për të disatën herë kreun e kësaj organizate kriminale, si dhe pronarin faktik të incineratorit të Tiranës, Erjon Veliaj. Kalliçi argumenton se probat dhe faktet kundër Veliajt janë të shumta, që nga afera korruptive e incineratorve e deri tek akuzat e Erben Ahmetajt. Nga kjo foltore, kam publikuar komunikime telefonike dhe e-maile që lidhin në mënyrë të drejtë për drejtë Erjon Veliajn me incineratorin e Tiranës. Nga kjo foltore, kam bërë publike shkresën e zëvëndës kryeministres Belinda Balluku, që e shkruante e zez mbi të bardh se Erjon Veliaj është përgjegjës direkt për bllokimin e njësisë zbatimit projektit, për të cilin do të mbante ai përgjegjësi për dëmin që po i shkaktonte palës shtet. Nga kjo foltore, u kam dërguar prokurorëve të SPAK intervistën e ish zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj, ku e akuzonte direkt Erjon Veliajn se është pronari faktik i incineratorit të Tiranës. Kalliçi shton se në këto 4 javë ka patur mundësi të lexojë të gjithë dosjen e kompanisë 5D, ku punojësit, sipas tij, shprehen hapur se pronar në hotelin e kësaj kompanie është Veliaj. Lal të veçpallur sot në Shqipëri ka vetëm një, ai është Erjon Veliaj. Më flagrant është fakti se ende pas një muaji nuk kemi asnjë bllokim të aseteve të kompanisë së 5 drejtorëve. Drejtuesi politik i Tiranës i bën thirrje SPAK-u të hetojë siç duhet abuzimet në bashki. E gjitha kjo në fakt është një drejtësi me regji, ku arrestojmë disa drejtorë që mbajnë burgun për shefin dhe paratë e pronarit faktik Erjon Veliaj nuk guxojnë të preken. Belind Kalliçi tha se protesta e radhës për dorëheqjen e Veliajt do të zhvillohet të premte në orën 11 përpara bashkisë së Tiranës.